Sot është data 3 korrik edhe është ditëlindja e Fatlindës. Me 3 korrik, unë e kom vendos me bo 3 dhurata Fatlindës, që po besoj se cila ka mi pëlqy ma shumë se tjetra. Dhurata e parë është që të që nuk po du me tregu një herë çka është saktë edhe një orë dy takona me Fatlindën edhe qes videon e radhës. Dhurata e dytë është që e kom porosit një tort të Sara Cake and Bake në mënyrë shumë atraktive, magjika bona tort, një diçka që Fatlinda e përfaqëson rrjetet sociale ose konkretisht në TikTok më i me thonë. Po mundet m'ja marrë menja çka është ta. Edhe dhurata e tretë është një diçka në vlerë mbi 100.000 euro. Dhuratë simbolike, që atë simbolike, një 50 vjet që kena mbledh pare. Hajgare po bëj. Ë, po pres me padurim me pa reagimin e Fatlindës për keshtu e kallëzu çka ka torta. Për tort edhe për qatë dhuratën mbi 100.000 euro, edhe të shoh ma po thot keqa, mira, qysha, teka, edhe i kom ble qëto tullumbace, numra për torte që janë kësa pa lidhje që s'di as qysh fryhen as çka bohen, kështu që a moni me ndihmu na i kosh pak. Të shohim çka po na thot Fatlinda edhe inshallah po pështojën e sot.